Allahu Jelle wa Ala ana begaton me një lloj begatie a me shumë lloj begati? Me çysh na begaton? Një lloj a shumë lloj? Shumë lloj. Shumë lloj begati. Vetëm kokë që të nkryt nerv ka shumë lloj begati. Apo është begatia, lloji i parë i begatisë është begatia mendjes, arsyes, logjikës që Allah na ka dhënë. Lloji i dytë i begatisë shikimi. Lloji i tretë i begatisë ndëgjimi. Lloji i katërt i begatisë nuhatja. Lloji i pestë i begatisë goja. Që në gojë ka shumë lloj begati. Përtypja, pastaj të folurit, pastaj shumë begati që s'mund t'i numërojmë. Apo mirë, Allahu xhallahu ala na gjithën pajtimit, se Allahu te bareke ve teala po na begatoi ka neve begati të lloj-llojshme, të lloj-llojshme. Mirë, përballë begative të lloj-llojshme, a është e pranueshme që kur vjen falëndrimi të pineve të jetë veç një lloj? Ai të jap shumë lloj, ti ati gjithë veç një lloj. A bën? Ja s'bën. Andaj ai që Allah në falëndron me gojën e tij, alhamdulillah, Allah na ka ndëru, ky a ka falëndru Allahun shumë lloj ani lloj. Një lloj. Prandaj Islami ka ardhur që të na mëson neve se dhurusi i begative të shumë lëshme është kush? Allahu. Prandaj ka përcaktu adhurime të ndryshme, të lloj lëshme, për mes të cilave na në mënyrë të lloj lëshme e falendrojmë Allahun për begatit e lloj lëshme. A kuptut? Për shambu, namazi është falendrim. Agjerimi është falendrim. Haji është falendrim. Përmendja Allahut është falendrim. Rujtja e begative që mëst keq përdorën dhe mëst përdorën atje ku Allah është i kënaqur, është falëndrim. Për shembull, nëse dikush ta ka japni telefon dhurat, të ka begatumet e, të ka unë dhurat, tash a i të ka pa telefon në përdorë për të mirë, po tash ti qosh edhe e ngacmën me që telefon gjusë natës e lumë me ta, a i urë natës të emruar, apo në sabah kush falëndire shumë për të telefon që ma kja e papëtën. A ka kuptim kjo? Ose me telefonin që ajta ka falë, ta kone dhije, ti qosh edhe e thirë dikën tjetër, hush filonin tha për ty që kështu valla, s'le asem pa unë, bartë fjallë e nënqmën filonin me begatin që të ka e paj. A je i knaqë që në mi këtë punë? Me pa di që e ja bënë që shtu me telefon, a ja kështu edhe në herë? Ku më mujtë mi amarë e mi athuj për kreje, ma shumë s'kse dashtë. Unë s'taku mjabë për kështët, unë s'taku mjabë ti minë që mund njerë, apo s'taku mjabë telefonin ti me mshojt mu, s'taku mjabë si në sënë me përdur, o që shtë? Prandaj, shvizimi begative, që s'jel falrimin dhe Allah Gjallahu Ala, nuk nënkuptan veç falrim gojor, veç me goj, hamdulillah, e tani, me të njëtën begati që Allah të ka dhënë, hithlej e Zotin, shkele këfit Allah të azogjel, rënej unë të Allah Gjallahu Ala, qëfar falëndrimi është këtë? Qëfar falëndrimi është këtë? Këj bjenë si të son njerëz, në udhë billa, kjo është hajgara, kjo është talje, që kanë me pasë dërim të shumë fysh për i Zotin për këtë qështje. Son njerëz, pysin, hoqë shumë pelor akinve, që bile kur të pia vërë me pime bismillah. Ha? Sune lo, që a me bo, sune lo, bile kur të pi vetë mësë të pi shetoni me mua, para mëna. Mësë pin shetoni rakimet e. Se pin gale mësë ki, rakin së të pin. Së të pin se si vinë shetoni të rakia jote, e pin të vetë e pin. Andaj, kjo që është njëtë, elhamdulillah me nimet, apo, e i dhëjë Allah në gjellë ura, me diti për gati që të kajmë. A ka kuptim kjo? Ja s'ka kuptim Allah. Andaj, falëndrimin dhe Allah në gjellë ura për begajt e dhona, nuk du të më bëvesh një laj, shu qërë për Allah, të alhamdulillah, të natë mirë, po, ish duhet edhe tjera falëndrime, jo vesh me goj, Allahu falëndrohet duke i falë namazet, duke mësërën 5 kohët e namazet pa i falë, kjo është falëndrim, Allahu falëndrohet duke agjeru, Allahu falëndrohet duke përmend, Allahu falëndrohet duke kry obligimin dhe ti, Allahu falëndrohet duke i rujt begati që Allah në i ka dhonë, mos t'i përdorim kusdënaj. Kërë
Allah, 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 Allah,